Edhe pse i domosdoshëm, vaksinimi ndaj gripit po neglizhohet nga personeli mjekësor i Spitalit Rajonal të Shkodrës. Kështu shprehet shefi epidemiologjisë pranë drejtorisë së shëndetit publik Artan Mesi. Mesi thekson se ndryshe nga personeli mjekësor, ai i qendrave shëndetësore i është përgjigjur pozitivisht këtij vaksinimi. Për të dytin vit rrallës në Shkodër realizohet vaksinimi i përqendruar i personelit shëndetësor me vaksinën e gripit. Duhet thënë që vlen të vlerësohet fakti që në qendrat shëndetësore të fshatit dhe qytetit ka një përqindje shumë të lartë realizimit të vaksinës së gripit në personelin shëndetësor, ndërkohë që më të ulta janë kotat në personelin spitalor. Është e rëndësishme fakti që kujdesi pikës parë fillon në personelin shëndetësor. Të themi drejtën, kjo ka lidhje jo me nivelin e perceptimit shëndetësor, sesa me nivelin e zbatueshmërisë ullëzimeve që vinë nga Ministria Shëndetësisë, Instituti Shëndetësor Publik dhe nga ne vetë. Personeli i qendrave shëndetësore është më i disiplinuar në aspektin e realizimit të ullëzimeve, ndërkohë që personeli spitalor në këtë rast është disi më i shkujdesur. Por gjithashtu Mesi pohon se pas një monitorimi në farmacitë e qytetit rezulton që Shkodra të ketë një nivel të ulët të vaksinimit ndaj gripit. Por ne gjatë muajit dhjetor kemi monitoruar shkallin e blerjes së vaksinës në nivellet e popullatës dhe duhet thënë që Shkodra ka kota të ulta të blerjes së vaksinës në nivellet e shërbimit farmaceutik. Kjo tregon për kujdesin e mangët që kushton popullata ndaj shëndetit. Së dyti, mbase lidhet edhe me kushtet ekonomike, por duhet thënë që përdorimi i vaksinës së gripit është gjithmonë kosto-efektiv. Gjithashtu dhe duke i shtuar kësaj edhe kulturën e përgjithshme shëndetësore, higjienën personale, ambientet e pastra e kështu me radhë. Ky është viti i dytë i planit kombëtar të vaksinimit ndaj gripit për të gjitha bluzat e bardha, si mjaft i rëndësishëm për të mbrojtur vetveten, personelin dhe sidomos pacientët të cilët janë grupe në risk.